Ndërkohë ju kujtoj që po dëgjoni live programin e drejt për drejt Disco Radio, do të flasim për turizmin. Në fakt ne kemi edhe rubrika të dedikuara për turizmin dhe kemi folur shpesh për bukurinë shqiptare dhe një ndër ta është Thethi, padyshim mbetet kryefjala e Alpeve shqiptare. Ndoshta kështu mund ta përkufizoj më mirë, do të jemi me Pavlin Polin, i njohur tashmë. Ne për sa herë përmendim Thethin, na vjen në mendje Pavlin Polia. Sa herë përmendim Pavlinin, na vjen në mend Thethi, një binom i pandar së bashku. Pavlin, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Po ç'është ky binom i pandar mes jush? Pse e lidhim domosdoshmërisht Pavlinin me Thethin dhe jo me ndonjë zonë tjetër për shkakun? Pavarësisht faktit që ti traditën e ke nga Thethi, po gjithsesi kur je me turist, ti nuk përshëndrohesh vetëm në Theth, apo jo? Besoj që nga që jam prej Thethi edhe të shmonë media që kom marrë të jehun. Edhe e ke promovuar ndjeshëm Thethin, duhet thëmë për herë zërtetës. Ke folur edhe për problematikat edhe për bukuritë e Thethit. Sa herë ka patur problematika në blokimin e rrugve, apo aspektet të tjela, sigurisht i ke qeni pari për të ngritur zërin, ose ndër të pare. Me pësanë që për me promovu nuk është të vështirë, sepse Thethi fletë vetë, si kështë ashtë ma ka... E vërtet, nivel internacional. Ka një bukuritë të jashtëzakonshme. Problematikat janë ato që na vështirësojnë pak sa do pak. Çfarë problematika është ka aktualisht Thethi? A mi besoj që rruga ka kanë një nërë të kryesore që shpresoj që tashi po përfunon, edhe mos kena ma probleme me rrugën. Kur mund të përfundoj rruga? Besoj që tashi kanë fillu punimet, janë të 70% e punimeve kanë marru, mbetet pjesa asfaltimit që besoj deri ka gushti du tjetë ngati. Dhe me rrugën zgjidhet çdo problem ose çdo problematik e asaj zone në aspektet turizmi? Besoj që kryesoria është zgjidhet që ajo të jetë aksesueshme gjatë 12 muajve të vitit. Pastaj pjesën tjetër janë bizneset, janë ato që vinë. Pra pak fjalë, nuk mendohet të bllokohet më, po themi, siç ka ndodhur rëndom gjithë të kohë. Shpresojmë që jo. Tashi kurse dihet. A është i përgatitur mjaftueshëm Thethi për të pritur turist këtë sezon? Po, besoj që është 100% e përgatitur edhe njerëzit kanë një dëshirë shumë madhe mas një vitit pandemik që kalume. Pra punën e bajnë me vullnet matë malë, me dëshirë matë malë e vlerësojnë. Ka një risi këtë vit në Theth në raport me vite e tjera, ndoshta përsa i përket mikpritjes jo ndaj turizve, se ajo së ndryshon asë një herë, ka qënë gjithmonë një port dhe derë e hapur për gjithë, por në aspektin ndoshta edhe të organizim, në njërës e si është organizuar sezonit turistik atje. Do të them që ne, ose në përgjithësisht në turizëm, çdo vit ka përmirësime në çdo fush turizmit. Kurse ne jena të predisponuam që çdo vit të përmirësojmë të kushtet, të akomodimit, të standardet, të që të ecim një kosisht me standardet europiane dhe maton, nga që turistat i kena nga Europa pjesën matë modhe. Dhe me thënë, ka më të për kërkes dhe më pak struktura akomoduese po thua? Besoj se momentalisht është okej. Është okej. Sa janë kryesisht turistët në Theth? Nuk ka ardhë fluksi mall akoma, sepse kujtojmë që deri në korrik Evropë, Shqipëria për Evropën është akoma zonë verdh, por momentin që kjo të lirohet, do të jetë. Ky vit besoj se do të jeni balancuar goxha mirë për arsye se nuk do kenë atë masën që pritet në vitet tjera, apo se atë që ishte para pandemisë. Sa shkojnë numri i turizve në përgjithësi brenda një sezoni normal dhe sa parashikoni ju gjatë këtij sezoni? Ditor besoj në maksimumin e vetë që Thethi mund të kapim dikun tek 1000 pak persona, pra. Po në një sezon, brenda një sezoni sa mund të jetë shifra? Nëse ti mund ta dish. Referohemi vitit 2019, mund të kenë shkuar 150.000 turistë. 200.000 turistë që kanë vizituar Thethin për gjatë 3 muajve të verës. Dhe është vështirë të kesh një numër fiks, por shifrat aty shkojnë. Kur mund të arrihet kjo shifër përsëri?
Tashiv, kjo varet të nivelli internacional ose të qa Dubai bota në pandemi. Perceptimet tua, ja. Në të zonës, në përgjësi. Ne punën e malë e kemi të kryme, sepse promovimi është i bam, pra paketat janë gashme për të shqit në po? Momenti që ato hapen, edhe kjo do rifiloj prap. Qfar ju ofrohet një turisti në theth? Cila është ajo paketa që ndoshta më së shumti aplikohet ndaj turistëve të huaj natyra, apo dallon ndaj turistëve të huaj dhe shqiptar? Natyra nuk është për turizmin natyrë, nuk është se mund ta shesh një paketë fikse që ke, sepse njerëzit vinë edhe pjesa më e madhe që janë për ecje, zgjellin në moment ato që don me ecë. Pastaj ka ato që shiten paketat 3 ditore, 5 ditore, deri në 12 ditore që është Peaks of the Balkans, shtegu. Që bëhet të gjithë majet e maleve të bjeshve të nanë. Por fillojnë edhe tek këto të voglat, pra në bazë që njerëzit, në bazë të kohës, në bazë të buxhetit, në bazë të atyre që kanë, ne jena aty për me përgatit turet që aty ne ju duhet. Kryesisht, cili është turi më popullor, po themi? Autostrada e njerëzve që rrugtojnë ose që ecin në kam është kjo Thedh Valboni. Kalimi Thedh Valboni, i cili pritet të bëhet përsëri në anën e kundër nga Valbona në Thedh, kur do ta bësh kjo në fundjavë? Unë jo, unë nesër kam një tur fundjavë ka tjera, ka kërkesa pa fund me mi sot është një stjani për Valbon, nesër, mas nesër një se tjetër me i grup tjetër, sepse ka kërkesat pa fund. Edhe sidomos këtë pranverë ka nga që ka pas borë shumë edhe se zban një guidë që me kalua të pjesën ku ka borë, sa akoma s'ka shkri borë atë shtegu. Pra vazhdon të mbetet ende e blokuar, po themi një pjesë e shtegut, por do të bëhet një zgjidhje, po themi, do të krijohet një zgjidhje. Ka një shteg tjetër alternativ që përdoret kur është bora. Dhe kjo bëhet vetëm me ndihmën e guidave, nuk mund të bëhet po. Nga një... Sepse këna pas disa raste edhe këtë vit që ato turistët kanë marrë iniciativën për ta bërë vetëm. Dhe kanë ndodhur rast të humbjeve të tyre, apo jo? Kanë mbetë, këtë vit fatmirësisht jo, por para disa viteve ka pas... Çfarë ishte ky rast i fundit që ishin... kishin humbur lokacionin dhe pasaj... Ato janë nisë pa guidë edhe kanë humbë shtegun, sepse kur ka borë është e vështirë. Pra janë nisur vetëm pa guidë, kjo është për të evidentuar. Pastaj ajo zonja kishte thyrë kohën, ndoshta ishte dëmtuar se kishte rritur zu. Ka qëndruar një natë atje. Kështu që asesi nuk mund të kalohet pa guidë. Nuk rekomandohet ta kaloni pa guidë nëse nuk jeni të stërvitur mirë, nëse nuk e njihni terrenin. Derisa shkrihet bora, nuk rekomandohet që të kalohet pa një guidë lokale. Çfarë mund të ndërhyet në këtë shteg, në shtegun mes Thethit dhe Valbonës, diçka që mund ta përmirësoj akoma më tepër facilitetin e kalimeve në mënyrë të vazhdueshme? Ka diçka për të ndërhyer, për të përmirësuar ndoshta në këtë kalim? Normalisht, faktikisht në Shqipëri kjo pjesa e shtigjeve që nuk është se kemi pak, kemi goxha kilometra shtigje kombësore në gjithë Shqipërinë. Tash me sa di me një organizator i punohet për identifikimin prapë për shënimin e tyre. Shënum janë këtu në GPS janë, por besoj që ne kena bënë gjithmonë kërkesë në grupin jonë që merrem me guida, kështu që të kenë një mirëmarrje sikurse e kanë rrugët e makinës, ta kenë edhe shtigjet sepse ato gjenerojnë të ardhurat për komunitetet lokale. Sa shtigje mund të numëroj komplet si zonë Thethi? Paka shumë. Thethi është... Ose edhe Bjeshkët e Nalmën në përgjithësi. Është qendra situatë Alpeve, ku nga gjithë anë vinë... Kujtëzohen rrugët. Me Nikqin, me Kelmenin, me Lepushën, me Vunthajt, me Majnë i Ezerces, me Valbonën, me Cura Kejper, me Shalën, me Lumën i Shalës, me Planin, me Bogën, Këtë verë të gjitha rrugët të qojnë në Thethë. Po. Se po ashtu të gjitha të qojnë Romë. Qëfarë mund të vizitoj një turist në Thethë? 3-4 pika kryesore. Qëndra Thethi, pa tjetër. Po, qëndra Ujvara. Sa jo s'ka nevoj për të vizituar, më bërrim vetë aty. Ujvara, Syrikaj, Ujvara, Grunasi, po. Një ditor që është një shtrek që bëhet. Çfarë po bëhet me atë rrugën? Më fal të ndërpres. Çfarë po bëhet me atë rrugën që çon nga qendra e Thethit deri në ndërlys? Po. Ka pas me. Sepse ka qenë rrugë goxha e vështirë.
është një seancë nën kontraktu një firmë, besoj që shpejt do rifillojnë punimet, do zgjerohet edhe ajo, do bëhet me prita kështu, do mesin pa aspektu ajo pjesa. A është i përgatitur mjaftueshëm thethi pasi të përfundojnë edhe akset, asfaltimi i akseve rrugore për të pritur më shumë turist, apo ka nevojë për shtuar struktura akomoduese? Besoj se është momentalisht është okay, është i përgatitur, duhet të them që me vitet që vin, këtu i pati në kam, por kujtoj që nga që ka shumë shtëpi akoma që nuk janë kthyer në bujtina, probabiliteti është që të dyfishohen këto që janë, edhe tjenë taman se të turistat po kërkojnë strukturat vogla, pra jo strukturat mlaja për akomodime këshumë. Mene që kanë mlajt dherë 20 doma janë mjaftushë. Sa i përket asistencës mjekësore, si është në këtë drejtim? Thethi si paraqitet për turistët? Atër, pjesa që menaxhohet nga qeveria ose për banorët është okay, sepse ka një doktor gjatë sezonit, infermier që është gjatë gjithë kohës. Por ne si shkena bau kërkes disa herë që du të kemi një qendër më speciale, sepse pra ti nuk është se ke vetëm qendrat e banume që du t'i shërbesh, por nga që ke gjitha këto shtizi, ke dhe Alpet aty, njerëzit mund të ndodhin aksidente ku do në Alpe, pra du t'jetë një qendër strukturë më integruar që me nërhyn të raste, sepse është shumë e rëndësishme e shpëtu jetën njërëse. Mirë, Pavlin, ka shumë arsye për të vizituar Thethin dhe pak a shumë ato mund të jenë të njohura për gjithë. Ti vetë, ku do t'i kalosh pushimet, apo do t'i jesh integruar me punën dhe tek tuk do të bësh edhe pak pushime për gjatë ti sezoni? A është sezoni i verës një sezon pushimesh, apo jo? Do me thonë kjo është ideja. Jo, për ne që punojmë në turizm, themi... Gjysëm pushime i bëni se qioni vëndet të bugra, pa vërsi shpagi që i keni. Por, të shi të i pasë, ne i Balkanin e kena rezervu edhe me punë me kësho, du të pasë që shpesëm që të jetë normalitetit, gjatë dimrit, kena pak më shumë kohë edhe me ullë të këto venit tjera. Ku do të përqëndrohesh ndoshta? Një tek mali, tek... Mali, papa, unë tek mali të natyra në gjithmonë, Himalajat... Së mund të kuptohet ndryshe... Himalajat, janë ato, Amerika e Jugut, janë disa vende shumë bo që duhet me... Kush punën në mal ose është duhet, kështë janë disa vende që duhet me vizitu, ashtë... Se temi një lojë... Një kushtetut për çdo alpinist... Cili është tegu më i vështirë në ato shtigje që ti ke realizuar vetë? Këto, atër, ne klasifikojmë vështërsia që është për njerëzit normal ose ata që s'kan dalë, e këthe në shtegun ma të bukur ose si të ush. Ajo vështira e bënd të bukur shtegun, e bënd të rris. Edhe du të them që një nër shtigjet në zonën tonë që është të bëgur është Theth Lëpush, që i bjen me kalu 4 qafa, në një ditë e janë. Edhe tjetër është... është një ndër shtigjet e bukura. Cura e për është dhe një nërë shtizhet fantastike. Kam dëgjuar në fakt për të, fatkecisht nuk e kam realizuar, por kam dëgjuar që është një ndër shtizhet edhe më të vështira. Po, ka vështirësi. Vështirësia është shkon deri aty ku duhet përdoren litare gjana, por kështu lirë me këto, te këto dy. Mund të realizohet pa tjetër. Mirë, Pavlin, unë duhet të të falenderoj në fakt për këtë bisedë që kemi realizuar për të njohur pak a shumë edhe dëgjuesit tanë, por edhe shikuesit në kanalin YouTube në lidhje me atë se çfarë po ndodh aktualisht në Theth, por edhe në përgjithësi në turizmin malor shqiptar, sepse natyrisht turizmi malor shqiptar kur e fjalën e vet kryesisht e ka në Theth dhe në Valbonë. Por ndërkohë që unë të falenderoj, dua të të pyes nëse ke menduar ndoshta për projekte të reja ti servirësh turistëve përgjatë këtij sezoni, një itinerar të ri ndoshta që as ti vetë se ke aplikuar më parë? Ndo një risi? Jo, atër në apo po e mendojnë? Në regulorën tonë nuk sjellim kur turista aty ku nuk e kena shkelë vetë më përpara. Kjo është regullë në strek me të që nuk thejtë. Por ne jena të gatshëm bazë të kërkesave, bazë njerëzës të eksploroni shtigje të reja. Po, mund të ofrojmë, ofrojmë në Alpe të ofrojmë njerëzë zakonisht shumë shtigje, shumë zonat të reja që ka akoma që nuk janë.
Për para se ta, po. Zhvillu në, si kur se thejt Balbon, për shumë, jam dhe tjera. Për para se ta përfundoj këtë intervjist, si pare që e gjëndja e pasërtis? Be, për para se më hapruka, ka pas pak problem, tashi ka, nuk është në atë, si kur se pjesa tjetër, po themi e Shqipëris, sepse njerëzit janë ngoxhatë ndërgjegjësuar, plus që ka dhe shërbimin që banë nga pushteti në vendorë. Buar, pra, du më thënë paga shumë, Thethi është i përgatitur për të pritur turistët. Pavlim, faleminderit dhe një herë tjetër. Ndërkohë, ne do të vijojmë programin, qëndroni me Disco Radio deri në orën 11.